ish voleibolisti i vllaznisë së Shkodrës, sille kombëtare së Shqipërisë, Irfan Domnori, në nderim, siç deklaroi ai, të popullatës shqiptare në Maltezi, kremtimit të 100 vjetorit të shtetit tam Shqipërisë, si dhe falenderim për personat që ndihmuan përshërimin e tij, realizoi një vrap prej kompleksit tregtar La Amiga në anë të malit deri tek objekti i komunës së Ulqinit. Njeriu, të cilit ju pohua se do ngele invalid pas operacioneve në këmbën e tij, sot vrapoi pothuajse 20 kilometra dhe për këtë gjest të veçantë vet protagonisti shprehet. Faleminderit shumë për jush, që dol tash në këtë moment. Unë ja kam përbërç Ulqinakëve, te pare të herë Gjodetit për Ikut Ramos, nga kryta. Ja kam bërgj shoferit ambulances, Hysen Seferit, doktorave në për spitale, doktorit në Tivar, Simeon Dragash, dhe doktorit në Risan, Miroslav Gjakula. Një kësisht shumë faliminerës edhe prej bashkëshortes Ilias Becit të Nulqin, që në aksidentin tem të tanë kanë marë pjesë dhe më kanë një mu vlaznisht. Unë nuk e arrekur. Me gjithë se gjene te për e ranë në jemja, sa që të tanë doktorat më thoshin duhet me këput kamin. Kamin e djatë, me këput kordokl, dalë kordokla, dalë gjuni, copë copë kama jeme. Dhe përfundimisht doktori Miroslav Gjakula banit pa mujtënin, vuni kordoklin vend, vuni qunin vend dhe të tëna pun të kretë mija. Dhe përfundimisht 13 bolona në kamen të eme. Mo tha që sakat keme të përjet, të qojsh kam për sakat. Atëherë, me forcën Allahut, i falem njërës i pari Allahu, unë për me ju falë njërës e tanë këtyne, zgolla Ulqinin që me bank të vrapë, edhe me rastin e fesës të 100 vjetorit pavarësisht Shqipnis, për me ba nga krytha, nga shpia Gjodetit Fajko Tramos, Gjodet Pali, këtu në Ulqinin të mrekullushëm. Ju falem njërë, shumë doktor Nail Dragen që i bani këte mundësi për me arë dhe me ba këte vrapë. Një kësisht, lulja e tangë saj bukurie është luljeta Avdio, që me dëshkinë e saj te për të flakt, hajde fanë kur pa vjen, kur pa vjen, kur pa vjen, dhe që u ba mujtën të ashtë këtë ditë me 38 orë, 2012-ës më ardhën e ba. Dëshiraj prapë dhe të tjera me ba, unë e mi gachëm, sa herë që të ketë Ulqini, që të mbanë thirje, unë e mi gachëm me ardhë. Irfan Domnori, atlet, sportist në trup dhe në shpirt, diçka ngjashme ka realizuar edhe në Tuzë, tek qyteti i Lirë i Dukës, si dhe shprehu gatishmërinë të jetë pjesëmarrës edhe në aktivitete tjera sportive që do organizohen në Ulqin.